23 kamera në Korçë, Vlorë, Durrës, por për më shumë detaje, për atë çfarë po ndodh në Durrës në këtë aksion, do të lidhemi tani me gazetaren ton Kloida Gjuzi. Kloida, përshëndetje. Po vjen aksionin në Durrës? Përshëndetje Esmeralda. Aksioni ka vijuar që prej momentit parë që policia ka marrë informacionet për kamerat e vendosura në mënyrë të jashtëligjshme të disa lagjeve apo zonave të tre bashkive që qarku i Durrësit përfshin. Tashmë jemi në fazën e katërt të këtij operacioni dhe policia ka bërë të ditur se deri më tani janë shtuar nga 47 që ka qenë totali i kamerave të sekuestruara, ka shkuar në 54, pasi 7 kamera të tjera sigurie janë sekuestruara dhe çmontuar në fazën e 4 të operacionit. 3 prej tyre në lagje numër 8 të qytetit dhe 4 të tjera në zonën e Gjavzotaj, njësi administrative, pjesë e bashkisë së Shijakut. Përpasoj, janë 3 persona të cilët janë janë bërë të ditur nga policia e qarkut të Durrësit si vendosësit e kamerave të sigurisë, respektivisht F.K, ka nisur hetimet për shtetasin me iniciale F.K, i cili mendohet se ka vendosur kamerat në lagjen numër 8. Ndërsa, për kamerat e çmontuara në Gjavzotaj, kemi 2 persona të cilët janë vënë në hetim, bëhet fjalë për shtetasin me identifikuar me inicialet I.B. dhe A.P. Policia ka bërë të ditur se operacioni do të vijoj edhe do të kemi pritet se do të kemi edhe persona të tjerë të cilët do të vendosen nën hetim. Këta shtetas i bashkohen 8 shtetasve të tjerë që deri më tani policia i kishte bërë të ditur si persona të dyshuar për vendosjen e kamerave. 47 të tjera në 3 bashkitë që qarku i Durrësit përfshin, përmend këtu në Nikël të Krujës, në vlagje numër 5, 10, 16 dhe 17 të qytetit, por gjithashtu edhe në 4 prej lagjeve kryesore të Shijakut. Kështu që totali i derim të anishëm i kamerave të sigurisë që janë çmontuar është 54, ndërsa kemi 12 persona të cilët janë vënë në hetim. Por sigurisht operacioni vjen ende dhe do të kenë të tjera detaje apo këto shifra do të ndryshojnë në vijim të hetimeve. Faleminderit, Kloida.